Mirë dita dhe përshëndetje, mirë se vini në At The Movies, në programin tuaj të dashur të kinematografisë, të dedikuar filmave kryesisht, por jo vetëm, serialeve, kolonave zanore dhe shumë gjëra të tjera që bëhen bashkë në këtë program, që të premteve na është kthyer traditë dhe na kujtohen gjithmonë filmat sa herë që vjen At The Movies. Përshëndetje koleg. Përshëndetje kolege. Do thoya edhe personazheve se së fundmi po bëhen shumë filma rreth personazheve, qoftë historik, qoftë publik. Po kësaj radhe ai që është më i zhurmshëm për momentin është Napoleoni. Është Napoleoni i cili vjen të jetë edhe filmi më i rëndësishëm që po jepet në Cineplex dhe kemi thënë një kandidat serioz për Oscar. Besoj dëgjove lajmin sot, në fakt kinematografia shqiptare dhe arti shqiptar sot është në zi sepse ka ndëruar jetë në moshën 73 vjeçare mjeshtri i madh Zef Deda. Jemi rritur të gjithë me skeçet e tij, me humoret, ai prej disa kohësh në fakt vuante nga një sëmundje e rëndë. Do të flasim pas pak edhe do t'ju sjellim fakt edhe ndërmend një skeç shumë interesant, ndoshta ndër më të njohurit të para shumë viteve, por që janë ngulitur shumë në mendjen tonë. Ndërkohë, në pjesën e dytë të programit do të flasim edhe për një festival që mua më duket shumë interesant. Mendon që doja dilje do të bëje një film të plot për 48 orë? Me ndihmën e një grupi shumë të mirë, besoj patjetër që po. Në fakt, vetëm asnjëherë bashkimi bën fuqinë, sidomos kur bëhet fjalë për filmat. Po, do t'ju zbulojmë pas pak për çfarë bëhet fjalë saktësisht. Rikthehemi në program ndërsa ne do të vijojmë të flasim pak për artistin e madh, për mjeshtrin e madh Zef Deda, i cili ndroi jetë sot në moshën 73 vjeçare. Duhet thënë se është një nga komedianët më të mirë të Shqipërisë, i cilësuar edhe si Charlie Chaplin shqiptar. Në fakt ka bërë edhe një imitim të Charlie, duhet thënë shumë perfekt, shumë të realizuar. Zef Deda ka lindur në Shkodër më 27 korrik 1950. U shkollua në qytetin e tij të lindjes, ndërsa ka studiuar për gjuhë letërsi. Ka punuar për më shumë se 40 vite në teatrin Migjeni të Shkodrës, ndërsa talenti i tij spikati që në moshë të vogël dhe më pas natyrisht ai u shpërnda në të gjithë Shqipërinë, në të gjithë trevat shqipfolse, duke marrë pjesë më pas në shumë realizime, edhe në filma, në programe të ndryshme në televizion të humorit, ndërsa unë kam përzgjedhur një material të shkurtër që t'ju rikujtojmë pak të gjuesve, është ajo që ne e njohim Kunati i shokut të Xhemal, ndoshta shumë prej jush e dini edhe përmendësh, po ta dëgjojmë pak. Njëri dashuron njeriu. Motër. Një herë vërtet dashuron njeriu vërtet. Po pse moj motër mizore don ta konsumosh dashurinë tënde të parë për një fshatar? Po kishe moj bol atje në universitet, Korçar, Tiranas, Beratas, Shkodran. E ti dashet fejosh me një fshatar? Po mos fola shtu more Leoni. Po zemra s'pyt më një. S'pyt zemra mama, po pyt Loni. Si tu da njëzve për para? Si tu prezentohen? Si të paracitim kur shkojnë e për zyra? Mere, më falni, jam Kurati i Xhemal Katunarit. Është një ndër më të bukurit e ti në fakt, po ka shumë të tillë, shumë të realizuar nga Zef Deda. Unë ndoshta bëhem pak melankolike në të tilla raste, sepse diçka që ndodh rëndom, jo vetëm tek ne, po kudo në botë, është ky momenti që ne kujtohemi edhe i japim tributet e veta dikujt vetëm pas vdekjes, gjë që nuk e di se si mund të ndaloj, por duhet të ndaloj, teksa po lexoja për se vdetën ndër qindra lajme që kanë dalë sot. Më bëri përshtypje diçka që kishte studiuar në Politeknikun e Ndërtimit në Tiranë, gjë që nuk e shkëputi atë lidhjen që ai kishte me skenën, lidhjen që kishte me publikun. Edhe është vërtet ai mesazhi që ai hobi, ai pasioni, ajo gjëja që ta mban shpirtin gjallë, pa çka se ti mund të jesh në një rrugë që ndoshta nuk ndihesh se është rruga jetës tënde. Dije se gjithmonë do t'i kthehesh asaj gjëje që ti i përket, do kthehesh aty ku ti e ke vendin. Edhe ai ishte një shembull besoj shumë i mirë për këtë gjën. Absolutisht. Edhe në fakt preki një temë shumë delikate vërtet, edhe unë e ndjeva dhe mendova direkt që sa artistët vlerësohen. Ndoshta edhe në pension, edhe në një moshë pak më të thyer, pra ndonjëherë i kthejmë syt pikërisht kur ata nuk janë më, edhe ndoshta duhen vlerësuar më tepër, e duhen angazhuar më tepër, është një debat që ka kohë që ekziston. Megjithatë, humori i tij absolutisht do të jetojë gjatë në mendjet e të gjithë shqiptarëve.
Napoleoni absolutisht që është një film i rëndësishëm edhe këtë e vërtetojnë shifrat. Vetëm ditën e djeshme në Teg dhe në QTU janë shitur mbi 2000 bileta për 24 orë, që është një shifër goxha e lartë dhe për filma le të themi deri diku serioz pretendent për Oscar, po që edhe shijohen nga publiku janë interesant. Më vjen mirë që ka interes për një film historik, zakonisht nuk ndodh kjo, ndodh e kundërta, por kjo thjesht provon suksesin që Napoleon do të ketë. Unë faktikisht kam qenë shumë e apasionuar pas historisë dhe Napoleoni ka qenë një personazh që e dashuroja kur isha e vogël, dhe sot është shkëputja katër fakte interesante për Napoleonin, gjëra që unë nuk i dija dhe librat tan të shkollës nuk na i kanë mësuar. Okay. Fakti i parë interesant për Napoleonin është se ai dikur ka shkruar një novel romanc. Është një fakt i pabesueshëm për një burr aq të pashpirt, siç përshkruhet në librat tan, ama letrat e tij të dashurisë provojnë të kundërtën. Do e shohim këtë anë të tjen edhe në film, këtë anën e butë, sepse e pam që është ngacmuar pak ajo marrëdhënia me të shoqen. Por mbetet për tu parë, nuk di asgjë ende, ne që nuk e kemi parë, ju që e keni parë mos na thoni gjë, mos na e prishni. Napoleoni maskohej si një qytetar i thjeshtë dhe ecte në rrugët e Parisit. Këtë gjë e bënte për të zbuluar mendimin e vërtet të qytetarëve për të, dhe pse kur e lexova shpresova një herë që ndoshta ka dalë për të parë gjendjen e qytetit. Por jo, ishte gjitha një vendim egoist që unë duhet ta kisha pritur nga Napoleon Bonaparte. Edhe fakt, kjo teori është ndjekur nga shumë politikanë dhe zyrtarë më pas për të kuptuar mendimin e vërtet të popullit. Nuk e dija e bën kryeministri jon këtë gjën? Nuk besoj. Do doja shumë që ndoshta të dilte një herë pa shoqërusit e tij dhe bodyguardat dhe makinat mbrapa dhe të maskohej dhe të shikonte këtë njerimin e vërtet apo. Okej, okay, ndoshta jo. Napoleoni mbante helm rreth qafës dhe kur e internua në Elba në fund të jetës së tij, ai tentoi të vetvritej me helmin që mbante në qafë, ama me kalimin e kohës fuqitë e këtij helmi kishin rënë dhe ai thjesht u sëmu rënd, por nuk vdiq. Këtë e bënte që në rast se ata do ta kapnin, ai të kishte shansin që të shpëtonte me anë të helmit të tij. Okej, okay, shumë interesante. Për të tjera do t'i gjeni edhe në film, padyshim se zbulohen gjëra që ndoshta si keni ditur për Napoleonin, të cilin e keni në Cineplex Tech dhe QTU duke u transmetuar, po themi, apo duke u shfaqur çdo ditë. Shkojmë në publicitet dhe kthehemi pas pak për festivalin e filmit 48 orësh. Jemi në The Movies, tani do të ndalemi pak sërish te kinematografia shqiptare. Në radion ton bëhet absolutisht radio e para, po bëhet edhe kinematografi. Jemi gjithçka bërës. Jemi gjithçka bërës. Tani dy nga gocat tona, njëra nga departamenti i webit dhe tjetra nga departamenti i audios, po e quajmë kështu, kanë talente të fshehura dhe në kinematografi dhe këtë e kanë treguar më së miri në festivalin e filmit 48 orësh që po zhvillohet në Tiranë. Ne shikon, nuk i kanë kaq të fshehura, Edi. Nuk i kanë kaq të fshehura, por për neve deri tani të fshehura ishin. Mirë, do i zbulojmë për publikun. Atëherë, është Kloi dhe Mikela. Përshëndetje. Hello. Mirë se na erdhët dhe si fillim si ndjeni të jeni këtu në këtë pozicion pak të ndryshme nga tuaja? Çuditshëm. Është shumë e çuditshme që ne jemi çdo ditë këtu dhe tani jemi në këtë pozicion. Okay. Do mësohemi. Kloi, to ja keni dëgjuar emrin pafund sepse DJ janë Kloe etj. Është në çdo program, ndërsa Mikelës do i keni parë emrin me siguri tek lajmet që prodhohen nga departamenti i webit. Tani, për dëgjuesit, 48 orëshi, për ta thënë shkurt fare, është një kompeticion, një garë ku talentet e rinj në kinematografi për 48 orë duhet të bëjnë një film të plot, montazhi, ideja, gjëmi, megjithatë, ata marrin disa çelësa, pra në thonjza, disa tematika, disa të dhëna, dhe nëpërmjet këtyre të dhënave, që sigurisht zbulohen në momentin që fillon 48 orëshi në mënyrë që këta të mos kenë kopjuar dhe të mos kenë vjedhur gjë më përpara, kështu që absolutisht është e vërtetuar që filmat janë identik dhe të prodhuar vetëm në ato 48 orë. E nisim me Kloin dhe na zbulo pak për çfarë bën fjalë filmi yt, ku ti ke pjesën audio, je kujdesur për pjesën audio apo jo? Yes. Atëherë ne na ra zhaneri horror dhe heist. Po, dhe ne zgjodhëm hororin. Pra, okay, mund t'i bashkonim të dyja zhanerat ose mund të zgjidhnim. Ne zgjodhëm hororin sepse ishte edhe më i thjeshtë për t'u realizuar. Filmi jonë është mbajtur në një shtëpi vetëm, në një apartament, nuk kemi lëvizur me xhirime të jashtme dhe siç e përmendi dhe Kristi dhe Roberti kur ishin tek Live from Tirana, ne ishim grupi që mbaruam xhirimet që në orën 11 të shtunën dhe kemi qenë grupi që mbaruam xhirimet më shpejt. Dhe
Nuk e di, ka dalë një gjë shumë fantastike. Si titullohet filmi? Valet e pendimit. Valet e pendimit. Dhe flet për dy vëllezër që jetonin vetëm në një apartament, krijuan emisionin e tyre në radio, krijuan punën e tyre, morën shtëpinë, arritën të hapin studio. Dhe vllai i vogël që donte të shkonte të emigronte dhe filmi mbyllet me vllain e vogël i cili mbytet. Okay. Jo, është sinopsi historisë. Do e thonë të dhe mbyllin, është se zbën. Tani se do ndodhi ajo, se do ndodhi ajo, kjo s'tjet. Mund të zbulojnë tani ca gjëra, se i kanë dorëzuar projekte dhe fituesit shpallën këtë të diel. Okay. Ndërsa filmi i Mikelës titullohet, ku Mikela është producente, duhet thënë, në këtë film. Po, filmi është në bashkëpunim me një mikeshën time, dhe ne kemi titulluar Toka e fundit, ose Safeland. Zhanri ynë ishte sci-fi dhe climate, dhe ne zgjodhëm, si që tha edhe Kloj, që ti miksonim të dyja. Bëhet paka shumë fjalë për një apokalips që pushton Tiranën dhe janë tre profesione që mblidhen për të ripopulluar tokën. Kemi futur elementet e fantashkencës, si mund t'jenë holograme, dhe një personazh që unë nuk dua ende që ta zbuloj, por historia është që aty kishe vend për të gjithë dhe ato zgjodhen që të vrasin njëri tjetrin. Patjetër. Si në çdo botë post-apokaliptike. Un kam një pyetje që më vjen natyrshëm, para se Edea të bëj pyetjen e saj. Këto filma mund të kemi mundësi ti shikojmë pasi të zgjidhen fituesit, pra mund të publikohen lirisht. Okej. Super. Pyetja ime është, kush janë këto tre profesione që do ta ripopullojnë botën? Atëherë, profesioni i parë ishte i detyruar nga elementet e 48-orshit, që duhet isha asistente sociale, inxhinier dhe një fermer. Okej. Okay. Ke një botë që nuk bën pa një asistente sociale. Edhe që s'pas ka mjeksi. Sepse fermeri do që të jetë ai që bën ushqimet, asistenta për rregullimin e shoqërisë, dhe inxhinieri do që të ndihmoj asistentën për të ripopulluar, okay, riprodhimin e tjerë e tjerë. Pra nuk mbijetoj kjo shoqëri në filmin e Mikelës. Kam një pyetje për të dyja gocat, faktikisht nga ana logjistike, sa e vështirë ka qenë për ju, sepse zakonisht një film mund të dojë dhe vite të tëra për të planifikuar, për të krijuar. Si ishte ky 48 orësh për ju? Okej, okay, atëherë për ne ishte pak më thjesht, pasi pjesëtarët e grupit tim kanë marrë pjesë edhe herë tjetër tek filmi 48-orshit, dhe ne pak a shumë e kishim mbyllur gjithë pjesën e skenarit, i kishim mbyllur të gjitha dhe kishim menduar që ditën që dolën zhanrat e emisionit, cila do jenë, ne kishim bërë nga një skenar për secilin zhanër, që secili zhanër që ne do na binte, ne do kishim mundësinë që sapo të tërhiqej zhanri, ne të fillonim direkt të xhirime. Ama tema nuk e dinim. Jo, tema nuk e dinim, por kishim menduar se si do i sillnim gjërat, se dihet që do ketë një shprehje, një emër dhe një objekt. Këto i dinim dhe po mendonim ndërkohë si do i fusim, si do i bëjmë gjërat. Dhe nga që objekti ishte një objekt i çuditshëm dhe ishte pak e vështirë për të futur, duhet ta mendoje shumë gjatë dhe duhet gjetë sa mënyra që të njerëzve mos ja priste mendja për çfarë mund ta përdorë këtë objekt. Dhe kjo ishte vetëm një pjesë që ne na kapi pak off guard, por që vajte shumë mirë, domethënë. Çfarë do të veçonit një gjë nga këto xhirimet, se duhet të ketë qenë një rëmuj e madhe, kam përshtypjen, dhe pak nxitim, se 48 orë për montazh, audio dhe të tjerë, pra çfarë ndodhi, ndonjë gjë që mund ta veçonit ju gjatë gjithë procesit të 48 orëshit? Ke grupi jon përveç çdo gjë shkoi mirë? Ishte çdo gjë okay, përveç se na angri njërit nga tre pako salçiçe thjesht për një skenë të xhiruar, sepse ne na kapte qeshura dhe na ka lënë pa darkë atë ditë. Por ishte skena që ai duhet hante diçka dhe besoj nga dublat përfundoi pastaj. Për grupin tim doja të thoja që ishte më shumë menaxhimi i kohës në shoqërim. Do me thënë, si pozicion që unë isha, është pak e vështirë që ti të financosh një projekt sa do i vogël që tjetë, dhe na duheshe që i gjithë shëgjerimi jonë ishe në një magazin, dhe imaginoje, do me thënë, i ftohti, duhet të sillnim gjëra, etjerë, etjerë, dhe thjesht ajo ideja që sa po të mbaroje shëgjerimin, ti duhet rrije gjithë natën për ta montuar kolore, audio, që të dielën,
ta flie mendjen që okay, e kam gati dhe thjesht upload se se sigurisht në këto 48 orë s'ka patur gjumë, sigurisht që jo, sigurisht që jo. Të dielën shpallën fituesit. Tani nuk e di nëse dua t'ju pyes, se besoj tani secila prej jush deri diku do ndihet fituese, po çfarë ndodh me fituesin më mirë? Më fal që të ndërpres, po thjesht fakti që filmi është dorëzuar në kohën e duhur, është një fitore mjaftueshme. Çfarë ndodh me fituesin? Apo ka disa fitues në disa kategori? Ndodh një gjë që fituesi i vendit të parë merr 1500 euro, fituesi i vendit të dytë merr 1000, ndërsa fituesi i vendit të tretë merr 5000. Tre fituesët, do të thënë tre çmimet e para, shkojnë në Brazil dhe aty bëhet një konkurrencë mes tre filmave shqiptar, tre të Brazilit dhe tre të Italisë, dhe cilat nga këto filma përzgjidhet në tre vendet e para shkojnë direkte për në festivalin e Kanës. Okej, që është edhe po themi pjesa më kulminante, kjo pjesëmarrje në festivalin e Kanës. Secili pjesëmarrës, sado që do ishte shumë i kënaqur me një çmim të paktën skenografie ose audio më e mirë, secili synon që festivalin e Kanës, edhe pse për një vend vogël si Shqipëria është shumë e pamundur. Vetëm Gent Beko ka shkuar tek festivali i Amerikës ndër gjithë këto vite. Pra pse jo, një nga grupet tona të arrijë këtë vit që të mundi dhe Brazilin dhe Italinë dhe të shkojnë në Kanë. Po do na bëni të krenar, do na bëni të krenar. Tani për ju janë hapat e parë në kinematografi, po domethënë ne kemi patur fatin të ju shikojmë këto ditë që keni qenë edhe dhe kam parë që me shumë pasion filmi. Si Kloi dhe Mikela do ta nisni këtë rrugtim, pra mbase mund kjo ideja e këtij filmi 48 orësh mund bëhet një gjë për një film më të madh etj. Si e shikoni veten tuaj në kinematografi? Unë them se po. Domethënë për mua audio e filmit është një nga gjërat kryesore, është diku te 80-90% e filmit është audio, ja. Por që dhe besoj është zbulove gjëra të reja dhe morë kënaqësi të reja duke u marr, po themi jo vetëm me audion e radios dhe të programeve, po filmi besoj ka një gjë krejtë. Ka një gjë komplet ndryshe dhe vura re që me gjën më të vogël të audios mund të ndryshosh komplet historinë. Pra me një efekt ose me një sound ose me një këngë ti mund ndryshosh një gjithë ngjarje nga çfarë ka shkruar regjizori. Dhe janë këto profesionet që ne ndoshta nuk i vlerësojmë shumë, se okay, audio e filmit na pëlqen, shijojmë shumë efekte, shumë gjëra, po nuk e dim se çfarë punë fshihet pas kësaj. Mikela, si producente, e sheh veten në të ardhmen? Atëherë, shërgjërimi për mua është atmosferë, është jetë. Ky nuk ka qenë projekti im i parë, pasi në Qershor dhe Korrikun isha pjesë në kuadër të dashurisë nga Top Channel Films. Dhe aty ishte hera parë që unë preka botën kinematografike nga afër, dhe që atë ditë jam munduar që si freelancer të jem pjesa më shumë e spoteve, reklamave që vendin tonë janë të pakta, por doja ta finalizoja edhe me një projekt tim, dhe sigurisht është pak më ndryshe të jesh producente e një filmi të vogël dhe një filmi me metrazh të gjatë. Por duke qenë se 48 orëshi mund ta ofroj mundësinë që ky film i shkurtër mund të shndërrohet dhe një film të gjatë ose serial, do isha shumë e lumtur që pse jo filmi im mos të pushtonte te kinemat, Cineplex për të cilat ju flisni. Shpresojmë që një ditë jemi këtu dhe të japim premierën tënde të Cineplex. Edhe më aq sa ma ka shpjeguar Mikela nëpër korridore, ka qenë vërtet për të një dashuri me shikim të parë. Vetëm pyetja e fundit që kam unë, jam shumë kurioze për grup moshat që morën pjesë. A ishin mosha jo e gocat janë mjaft të vogla, Kloe është 17 po. Është legal. Cilat ishin grup moshat? Grup moshat ishin nga më të ndryshmet. Kishin edhe ato që ishin në profesione, për shembull mësues ose profesora, dhe thjesht e kishin si hobi të tyre që okay, në këtë pikë të jetës sime unë dua të bëj një film. Ishte një çift bashortësh, ishin të rinj si puna jonë, dhe secili ishte bashkuar aty për një motiv të përbashkët dhe ishte shumë e bukur. Edhe këtë po e lëmë si mesazh nëse mendoni se është thirrja juaj. Po, nuk është kurrë. Bëni pjesë të 48 orëshit. Shumë faleminderit që ishit. Ju urojmë shumë suksese, fitoftë më e mira dhe urojmë që fituesi të paktën të jetë nga kjo familja jonë. Nuk ka rëndësi nëse Kloja apo Mikela po të na bëjnë krenar. Kam dhe një ndjenjë që do jetë nga ne. Shpresoj shumë dhe suksese në të ardhmen sa i përket kinematografisë për të dyja.